Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe njëherë është kreu i Kuvendit i ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama dhe kreu të opozitës së Basha që të dialogojnë për të arritur një zgjidhje. Ai tha se situata politike është e tensionuar duke vlerësuar se Rama dhe Basha duhet të heqin dorë nga qëndrimet konfliktuale. Lësi është e hapur të afirmoj për zgjedhjet e ardhshme politike, koalicionin me Partinë Socialiste, bazuar në arritjet e detajnishme të koalicionit aktual, por edhe të reflektimit serios për mënyrën e funksionimit të këtij koalicioni, si dhe analizës së objektivave të paralizuar ende. Por nëse leadershipi i Partisë Socialiste nuk do të tregoj përgjegjshmëri maksimale dhe vullnet politik për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe dhënien e të gjitha garancive të mundshme për opozitën që ajo të jetë pjesë e procesit zgjedhor, LSI jo vetëm nuk mund të jetë pjesë e një koalicioni të tillë, por as edhe një farse elektorale të mundshme. Garancia parë është ndryshimi i retorikës nga ana e qeverisë dhe drejtuesve të qeverisë të ndërtuar. LSI për këtë qëllim vendos të vërë në dispozicion të zgjidhjes politike në vend të gjitha mandatet e saj politike, që nga mandati kryetarit të kuvendit, mandatet e ministrave të saj, si edhe gjithë postet politike të përfaqësimit të saj. Ne këto mandate do të japim me shumë kënaqësi Partisë Demokratike. Jo, nuk i bashkojmë opozitën, por në kushtet e mosbesimit thellë vendi në këto momente ka nevojë në mënyrë të veçantë për një qeveri të besimit për zgjedhjet të gjithë pranuara nga të gjithë, e cila do të garantojë mos përfshirjen e administratës publike në zgjedhje dhe veçanti të policisë së shtetit, garantimin e një lufte të ashpër dhe pasi kompromis ndaj fenomenit të drogës dhe çdo përpjekje për financime kriminale dhe të paligjshme të zgjedhjeve, si dhe garantimin dhe realizimin e plotë të thellë dhe transparent të procesit të dekriminalizimit.